Cila raca e që janë në Kosovë që matë mas shumëti si pas teje? Për i racave të mëja të vogla. Po flasim të racat e vogla, se kohën e fundit jem bo diqysh ka gjatë rendi, edhe një stash i bona 32 vjetë. Ja për bëjë një qenë të vogëlja, ja për martona. Se që ashtë të pëtidit? Po për i racave të mëja, zjatënisht majnë Labradora dhe Golden Retriever. Retriever? Po, për i racave të vogëlja është Maltese dhe Bishan. Ta është ja kanë... Qka, pëse do të me majtë për shemë në Bishan? Qa e dalën për i racave tjera? Po, Bishanin e dalën për i racave tjera, për shemë nëse e allergjek në Bishan edhe në Pudol, s'ka allergjek. Tengo i stos anjim allergjik. Edhe? Edhe pudol. Pudol? Po, nuk jenë këtë dy raca që si allergjik. Okej, pudol kanë... E që ta preferon edhe kanë flok, nuk kanë kime.